Të ndëruar shikues, përshëndetje, këto janë lajmet e orës 11 në Rtk. Sot në selin e Bashkimit Evropian në Bruksel pritet të mbahet takimi i radhës mes përfaqësuesve të Kosovës dhe atyre të Serbisë në kuadër të procesit të dialogut mes këtyre dy vendeve. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi dhe Petar Petković nga Serbia do të takohen sërish në selin e Bashkimit Evropian për të zhvilluar edhe një rund të dialogut. Si pas paralajmërimeve nga zyrtarët evropian, temat e diskutimeve do të jenë të lidhura me zbatimin e marveshjeve të mëhershme, por edhe me vazhdimin e dialogut në nivel të lartë. Ndërkohë, shefi i diplomacisë evropiane, Josep Borrell, ka paralajmëruar mundësinë e mbajtjes së një takimi të ri të nivelit të lartë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit sërb Aleksandar Vučić. Pas përfundimit të takimit të ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian, Borrell tha se shpreson dhe se është qëllimi i tij që të organizohet një takim i liderëve para përfundimit të këtij viti. Derisa shtoi se kjo është ftesë që ua bën atyre. Borrell po ashtu përcolli pritjet të gjithë shefave të diplomacive të shteteve evropiane për implementimin e të gjitha marrëveshjeve të arritura deri më tani në dialog dhe avancimin drejt arritjes së marrëveshjes përfundimtare. Në Lugin të Preshevës ka rinisur dialogu i ngecur mes qeverisë së Serbisë dhe përfaqësuesve shqiptar të Luginës së Preshevës rreth platformës politike të aprovuar nga këta të fundit për të drejtat në arsim, kulturë, informim, simbole kombëtare, dy gjuhësi dhe zhvillim ekonomik. Nga Presheva në lidhje të drejtë për drejtë kemi korrespondentin ton atje Bakir Xhepi. Përshëndetje Bake, në çfarë niveli po mbahet takimi mes shqiptarëve të Luginës dhe qeverisë së Serbisë? Po pra ashtu siç ishte paralajmëruar, sot ka nisur dialogu pas mëse 3087 ditë nga injorimi i 7 kërkesave bazë të shqiptarëve të Luginës së Preshevës nga qeveria së Serbisë, që kur kjo e fundit kishte aprovuar platformën politike të shqiptarëve, të cilët kërkonin të drejtat e tyre në fushën arsimit, kulturës, informimit, të drejtën e përdorimit simboleve kombëtare, pastaj implementimin e dy gjysmës në integrimin e shqiptarëve në institucionet shtetërore si dhe në zhvillimin ekonomik. Në takimin e sotëm pritet që të diskutohet për arsimin shqip dhe për problemet që po e përcjellin atë, e në këtë takim për të diskutuar palën shqiptarë po e përfaqëson i pari Këshillit Nacional Shqiptar Agim Mustafa, kompetencë të cilit është edhe arsimi me bashkëpunëtorët e tij të kabinetit, ndërsa në anën tjetër qeverinë e Serbisë po e përfaqëson zëvendës kryeministri i parë i qeverisë së Serbisë dhe ministri i arsimit dhe shkencës së teknologjisë zhvillimit teknologjik, Branko Ružić, si dhe Ministria për të drejtat dhe njeriut dhe pakicat, si dhe për dialogun social, Gordana Čomić. Takimi po mbahet në ndërmjetësimin e ambasadës Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian, në të cilin po merë pjesë edhe ambasadori i OSBE-s Jan Bratu. Si pas informatave pala shqiptare, pritet që në këtë takim të shtojt njësër kërkesash që kanë të bëjnë me përmirësimin e të drejtave të shqiptarëve në lëmin e arsimit, e të cilat janë jetike për shqiptarët e këtushëm, e që kanë të bëjnë me njohjen e diplomave të gjitha institucioneve arsimore në Kosovë, eliminimin e problemit të nostrifikimit të diplomave nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, adresimin e mungesës së teksteve shkollore për shkollat fillore dhe të mesme, si dhe planave e programeve mësimore apo kurrikulave shkollore, zgjidhjen e çështjes së dhënies së provimeve profesionale apo licencave për profesorët apo arsimdhënësit e këtushëm, shqyrtimin e mundësisë ose nevojës së hapjes së institucioneve të reja të arsimit të lartë në Preshevë dhe Bujanoc në gjuhën shqipe, bursa për studentët që studiojnë në Kosovë dhe Shqipëri, vazhdimin e studimeve të pasuniversitare në universitetet serbe për studentët shqiptarë të diplomuar në Kosovë dhe në Shqipëri, përmirësimin e cilësisë së mësimit të gjuhës serbe në shkollat në gjuhën shqipe, pastaj krijimin e një njësie të posaçme në kuadër të drejtorisë së shkollës në Leskovs, e cila përfaqëson Ministrinë e Arsimit, që do të merre vetëm me çështjen e arsimit në gjuhën shqipe, si dhe me lehtësimin e për pjesëmarrjes së përfaqësuesve të pakicave kombëtare shqiptare në punën e Këshillit Kombëtar të Arsimit dhe institucioneve për avancimin e arsimit në Serbi. Varësisht nga feedbacku që do të merret nga ky takim, pritet që pastaj të vazhdojnë edhe temat e tjera që i përmendëm më lart në sferën e kulturës, informimit, të drejtat e përdorimit të simboleve kombëtare, në implementimin e dyqësisë për integrimin në institucione shtetërore të shqiptarëve, si dhe në zhvillimin ekonomik. Të shtoj edhe atë se gjitha këto tema ishin paralajmëruar në vitin 2013, ishin aprovuar nga vetë qeveria e Serbisë në një platformë që shqiptarët e kishin hartuar si kërkesa për të realizuar këto të drejta në kuadër të Serbisë, dhe që atëherë kishte miratuar kryeministri Aleksandar Vučić atko, e sot presidenti i Serbisë,
Mirë po ishin ignoruar për 8 vite e gjysmë në radhazi dhe deri më sot nuk është implementuar asnjë nga këto kërkesa. Pritet një feedback i mirë nëse ka një se apo dyshohet nëse fushat parlamentare në zgjedhjeve parlamentare të cilat pritet të mbahen në vitin 2022 në Serbi. Bajke, a ka vullnet nga pala serbe për të ofruar avancim të drejtave të kërkuar nga shqiptarët e Luginës? Ta shpikrisht nuk ditë nëse ka vullnet dhe seriozitet në ofrimin e zgjidhjes e këtyre kërkesave, apo e tëra kjo është një farsë apo fushat parazgjedhore e zgjedhjeve që pritet të mbahen në vitin 2022, zgjedhjeve parlamentare në Serbi. Atëherë ne do të jemi përsëri në edicionet e tjera bashkë për të kuptuar rreth rrjedhës këtij takimi dhe për të parë se cilat janë rezultatet që kanë dalë nga ky takim i ditës së sotme. Faleminderit Bake. Ishim në një linjë të drejt për drejt telefonike me Bakir Xhepin nga Preshova, Lugina e Preshevës, atje ku sot po bisedohet për çështjet që lidhen me të drejtat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës në fushën e arsimit. Megjithatë, ende nuk dihet se si do të rrjedh i gjithë ky takim i nivelit të lartë ndërmjet përfaqësuesve të Luginës së Preshevës dhe qeverisë së Serbisë. Do të shohim në edicione të tjera se si do të rrjedh e gjitha. Ne do të vazhdojmë këtë edicion me informacione të tjera që lidhen nga politika kosovare. Ministria e punëve të jashtme të Kosovës, Donika Gërvala, është takuar me homologun e saj, austriak Michael Linhart. Linhart, përmes një postimi në Twitter, ka shkruar se Kosova mund të llogarisë në Austrinë si partner në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Kënaqësi të takohem me kolegën time Donika Gërvala për herë të parë në Bruxelles dhe të diskutojmë për rrugën drejt Bashkimit Evropian. Kosova mund të llogarisë në përkrahjen e Austrisë si partneri i saj në rrugën drejt një të ardhme të përbashkët, ka shkruar Linhart. Gërvala është duke qëndruar në Bruxelles në kuadër të takimit të ministrave të jashtëm të Evropës juglindore. Roli i grave në sektorin e mbrojtjes dhe sigurisë është tema e diskutimit në konferencën e organizuar nga Ministria e Mbrojtjes në bashkëpunim me UN Women. Në këtë ngjarje, ku po merr pjesë edhe presidenti Avjosa Osmani, u tha se angazhimi i grave në shtetëndërtimin e Kosovës ka qenë shumë i rëndësishëm. Presidenti Osmani u zotua se do ta përkrahë çdo iniciativë dhe përpjekje për fuqizimin e gruas në shoqëri. Ndjekim një deklaratë të saj. Edhe pse kemi ende jashtëzakonisht shumë punë, është evidente që Kosova ka shënuar përparim në sigurimin e pjesëmarrjes së grave në vendimmarrje, por edhe në zbatimin e politikave të mbrojtjes dhe sigurisë. Që nga ligji për barazi gjinore, gjerë tek strategjia kombëtare e zhvillimit, e shumë dokumente marrëveshje të tjera të hartuara më parë e që do të hartohen edhe tash e tutje, rregullativa në vendin tonë flet për mundësi të barabarta të vajzave dhe grave në shoqëri. Shpesh herë realiteti me gjitha të është komplet i kundërt. Edhe pse përfaqësimi i gruas thuhet se është i garantuar në shumicën e institucioneve të vendit, ato ballafaqohen me probleme të shumta, me diskriminim të lloj-llojshëm. Por e them gjithnjë që nganjëherë është shoqëria ajo që po emancipohet edhe më shpejt se sa institucionet. Ishin qytetarët e Kosovës që me rezultatet e votës së tyre besuan që një grua mund të jetë komandante e tyre supreme. Kur e besojnë një gjë të tillë, do të thotë që e besojnë gruan në çdo pozicion tjetër. Kryetari i kuvendit, Glaukon Jufsa, ka thirrur seancën e rregullt të kuvendit për të enjtën. Këtë vendim e mori edhe pse kryesia nuk kishte kuorum gjatë mbledhjes së saj. Me gjitha të, si pas konjufces, kuvendi nuk mund të blokohet për shkak të mungesës e kuorumit për të caktuar datën e seancës. A i foli për bojkotin që lista sërbe po ja bën kryesisë e kuvendit. Ndjekim një deklaratë të ti. Në këtë seancë pritet që të caktuat edhe në kryetari, nga ratë të PDK-s, me qenë se zoti Hamza pas zgjedhjeve në Mitrovicë u zgjat kryetari Mitrovicës, kështu që pritet që në seancën e radhës ta kompletojmë tërësisht kryesin dhe të shpresojmë për një funksionim më të mirë të saj në tarë. Ma mërmenja që lista sërbë është duke e bojkotu qëllimshëm dhe në mënyrë të vazhdushme,
kryesinë e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kjo është e papranueshme për ne, ne nuk pranojmë kurfar shantazhi në kryesinë e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Aq më keq që lista sërbe është duke e bërë shantazhin në mënyrë publike, pa e fshehur. KÇZ kanë njoftuar se sot do të fillojnë të numrohen votat nga jashtë Kosovës. Zëdhënësi i KÇZ-së, Valmir Elezi, kanë njoftuar se nga 1571 pako të supozuara me flet votime të ardhura përmes postës, janë aprovuar 2379 flet votime, ndërka që janë refuzuar 279 pako. Në anën tjetër, dje është mbyllur afati ligjor për të deponuar ankesa në PZAP-ë, për shkelje të mundshme gjatë procesit zgjedhor. Muldesku, kryesuesi sekretariatit të PZAP-s, ka njoftuar se është deponuar vetëm një ankesë. Po ashtu, ky institucion ka njoftuar se në mesin e atyre që janë gjobitur për thyerje të heshtjes zgjedhore, është edhe kryetari vetëvendosjes Albin Kurti me 5.000 euro për thyerjen e heshtjes zgjedhore në Podujev. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.